Përshëndetje miq. Mirësejerdhët në Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë një gatim tradicional. Do përgatisim rosnica me mish pule. I shikojmë të gjitha procedurat radh. Paraprakisht në zjarr un kam vënë mish pule, është pul fshati ndaj do një kohë të gjatë zierje. E kam zier për gati 60 minuta. Në fund fare i shtoj një lukë çaj me kripë, i grim piper të zi. Tërkohë që pula vazhdon të zi, grim një qep, është një qep mesatare, nuk është as e madhe, por dhe jo e vogël. Mundohemi ta grim sa më imët të mundemi. Qepa është gati, e vendosim në tigan. Grim dhe 2 selpin hudhër. I shtypim hudrat dhe më pas i presim. Do t'i bashkoj me qepën. Do t'i shtojmë gati 20 ml vaj dhe do t'i vendosim në zjar. I japim një skuqje qepës, i shtojmë pak krip piper të zi. Derisa qepa të zbutet plotësisht. Është momenti për të shtuar salcën. Do shtojmë 2 lukë salce, shtova pak më shumë mjaheqim dhe një lukë çaj me salcë speci për t'i dhënë pak ngjyrë gjellëson. Edhe një lukë çaj salcë speci. E përzim derisa lëngu i salcës të avulloj tërësisht. I grim pak piper të zi. Shikoni u than lëngjët, e bashkoj me mishin e pulës. Natyrisht që nuk kam vënë të gjithë pulën, por vetëm një pjesë të saj. Filloj të vloj, është momenti për të përgatitur rosnicat. Këtu kam një gotë 300 ml me miell. Nëse do e masni me lukë, atëherë janë 8 lukë të plota me miell. Lukët të mbushura shumë plot. I thyem një vezë. Për këtë sasi mielli, 2 vezë janë shumë, por edhe një vezë është pak. Atëherë me të kapur të gishtave, unë i shtoj shumë pak pika ujë tasit me miell dhe me vezë. Shumë pak zhysim dorën dhe i pikojmë pikat në miell, që të formohen kokrizat të njëjtat të rosnicave. Ka arritur masën perfekte dhe veza është vezë fshati dhe i bën të verdha rosnica tona. I kemi gati dhe qepa ka zier për 15 minuta me mishin. Në tigan shtojmë gati 30 ml vaj ulliri dhe një lukë plot me gjalpë. Të gjitha gatimet tradicionale kërkojnë pak gjalpë. Shtojmë rosnicat dhe gjatë gjithë kohës që rosnicat skuqet duhet t'i qëndrojmë pranë sepse rrezikojmë që të na digjen. Është shumë e rëndësishme që të kapim kohën e duhur të skuqjes së rosnicave. Rosnicat të marrin atë ngjyrën e kuqe të bukur, jo të errët. Po fillon po e merë. Në këtë moment janë gati, i bashkoj me mishin dhe me salcën që përgatitëm më parë. Do t'i ulim temperaturën dhe do t'i zijmë për 15 minuta. Do t'i shtojmë 2 gjethe edafime. 15 minuta zierje. Në fund fare do t'i shtoj një lukë çaj me rigon. Lëngu filloj të trashet, aroma është e mrekullueshme. Shtojmë dhe rigonin dhe me njere largojmë nga zjari. Rosnicat janë ato gatime që shërbehen të ngrota, sepse gjatë kohës që rinë janë si makaronat që të trashen. I shërbejmë duke i shtuar në fund pak trumës, nëse dua mund t'i shtojmë dhe pak fara speci djegës. Sigurisht që edhe farat e specit janë opcionale, kjo është konsistenca. Kemi dhe spec djegës, nëse dua mund t'ja shtojmë. Faleminderit që më ndiqni.